Porto Palermo Festival u rikthye këtë sezon veror me edicionin e tij të katërt, ndërsa pritet të sjellë 12 artistë në 12 mbrëmje. Mbrëmja e parë e festivalit Porto Palermo, edicioni 4, hapi si parin e netve artistike me ikonat e muzikës jazz, Elina Duni dhe Eda Zari, shoqëruar nga Rof Luft dhe organizatori Olen Cezari. Artistët e mirë njohura u bën bashkë një performancë unike dhe të sinkronizuar për t'i dhënë çdo të pranishmi një eksperiencë të paharrueshme këtë natë vere. Aktiviteti artistik u ndërthur nga zërat, meloditë, aktrimet dhe performancat e mrekullueshme të artistëve. Në Porto Palermo pritet të mblidhen emra MNZ të muzikës bashkohore shqiptare, një pjesë të cilëve tashmë janë artistë që rikthehen për të disatën herë. Në festival do të jetë pranishme yllë i shqiptar i muzikës klasike, Imva Mula, këngëtar si Marcela Çibukaj, Vitmar Basha, Drena Bazi, por edhe emra nga arena ndërkombëtare si Manuela Villa, Lavinia Mankusi. Ky festival synon jo vetëm të sjellë artistët më të mirë për të performuar në skenën e vet autentike, por dhe të promovojë turizmin e qëndrueshëm kulturor në Shqipëri.